Mario Mitaj është huazuar nga El Ittihad në Genoa në Serie A. Huazimi ka kushtuar 2 milion euro, dërsa aktivizimi i opsionit të blerjes së kartonit kushton 4.5 milion euro. Të vijat e një klub si Genoa dhe në Serie A ishte një objektiv. Kam shumë dëshirë të nis punën në një ambient që ofron motivim të madh, u shpreh Mitaj në fjalët e para në klubin e Genoas. Diego Lopez, që është drejtor sportiv i 9 herë kampionëve të Serie A, u shpreh: Mario është një lojtar që kombinon dy karakteristika të rëndësishme, cilësinë teknike për ndërtimin e lojës dhe forcën mendore, një element që nuk mund të mungojë të Genoa. Mirë se erdhe Mario. Genoa njofton se ka zyrtarizuar me El Ittihad transferimin në formë huazimi me opsion blerjeje të mbrojtësit të krahut Mario Mitaj, i lindur me 6 gusht 2003 dhe i formuar në Akademinë e AEK. Mitaj, i pajisur me 2 pasaporta, ka kryer vizitat mjekësore dhe ka një karrierë të rëndësishme në nivel ndërkombëtar. Me kombëtaren shqiptare, ai numëron 32 paraqitje, duke marrë pjesë si titullar në Kampionatin Evropian 2024. Me klubet ku ka luajtur, përfshirë Lokomotivën e Moskës, Mitaj ka zhvilluar 142 ndeshje në kampionatet greke, ruse dhe saudite, si edhe në kupat kombëtare dhe kompeticionet kontinentale. Në Arabinë Saudite, ai ka fituar kampionatin dhe kupën e mbretit në sezonin 2024-2025. Interi dhe Atalanta nuk janë në negociata për Kristian Aslanin. Ky ishte lajmi i rrem që u përhap me shpejtësi në rrjetet sociale përmes fushorin e kombëtares shqiptare. E vërteta e lidhur është se Atalanta nuk interesohet përmes fusharin shqiptar, ndërsa edhe Fabrizio Romano ka konfirmuar. Zikaltrit kërkojnë me ngul një klub që është i gatshëm të paguajë për kartonin e Aslanit. Shuma e vendosur prej 10 milion eurosh duket e lartë. Gjasat janë që Interi të heqë dorë nga ky pretendim. Nëse nuk ka transferim përfundimtar, atëherë huazimi do të kthehet në opsion. Fakt është se Aslani nuk bën pjesë në planet e trajnerit Kivu dhe vendimi i është komunikuar. Mielin Daku ka shënuar edhe në javën e dytë të kampionatit rus. Sulmuesi i kombëtares tundi rrjetën në minutën e 19, ndërsa rezultati shënon 0-2 për Rubin Kazan kundër Akron Togliatti. Daku i shënoi Krasnodarit në javën e parë. Sulmuesi i kombëtares e ka nisur sezonin në mënyrën e duhur. Ofertat në Rusi ndërkohë nuk e shpërqendrojnë. Nga dje është përhapur lajmi se Lokomotiva e Moskës do të paguajë klauzolën e prishjes së kontratës për 11 milion euro. Dilemat janë të mëdha për të ardhmen e Dakut dhe largimi mund të bëhet i pashmangshëm. Çmenduria e kësaj merkato vere duket se do të vinë nga Rusia. Gazetari Andrei Pankov raporton nga Rusia se Spartaku i Moskës ka vendosur të paguajë klauzolën pikërisht prej 11 milion eurosh për transferimin e Mielin Dakut nga Rubin Kazan. Firma do të vijë nëse klubi rus dhe Daku bien dakord për kushtet personale të sulmuesit. Duke pasur parasysh shumën e lartë të prishjes së kontratës me Rubin Kazan, atëherë dhe kontrata e re për Dakun pritet të jetë majme. 28 vjeçari është kthyer në objektivin kryesor të merkatos. Sezoni i tij nisi me gol për Rubin Kazan, ndërsa Spartaku ka kohë që e ndjek situatën e Dakut. Po ashtu, edhe një tjetër ekip i Moskës më parë shfaqte interes për sulmuesin shqiptar. Bëhet fjalë për CSKA-n, që po ashtu u raportua disa ditë më parë se është gati të paguajë klauzolën. Tashmë mbetet për të parë se cili prej dy klubeve do të bind Dakun. E ardhmja e Marash Kumbullës te Roma mbetet e paqartë, ndërsa mbrojtësi kombëtares shqiptare mund të rikthehet sërish në La Liga gjatë merkatos së verës. Sipas raportimeve nga Italia, drejtuesit e klubit verdekuq janë të gatshëm të dëgjojnë ofertat për 26 vjeçarin, i cili është rikthyer në Trigoria pas përfundimit të huazimit te Mallorca. Sezoni i kaluar nuk ishte ai që pritej për Kumbullën. 2 dëmtime serioze e mbajtën larg fushave për më shumë se 3 muaj, duke kufizuar ndjeshëm hapësirat e tij në skuadrën spanjolle. Mallorca nuk arriti të mbijetonte në elitën e futbollit spanjoll, duke rënë nga kategoria në javën e fundit të kampionatit. Megjithatë, vlerësimi për mbrojtësin shqiptar në Spanjë nuk ka rënë. Përkundrazi, disa klube të La Ligës vazhdojnë ta konsiderojnë atë një opsion të vlefshëm për repartin defensiv. Sipas të njëjtave burime, Rayo Vallecano, Levante dhe Elche
kanë shfaqur interes konkret për Kumbullën dhe kanë kërkuar informacione rreth situatës së tij te Roma. Nuk përjashtohet që një prej këtyre klubeve të bëjë lëvizjen e parë zyrtare gjatë ditëve në vijim. Nga ana tjetër, Roma preferon ta shes përfundimisht kartonin e mbrojtësit shqiptar, edhe për shkak të nevojës për të balancuar financat dhe për të krijuar hapësira në organik. Megjithatë, drejtuesit verdhe kuq mbeten të hapur edhe ndaj formulës së huazimit me të drejtë ose detyrim blerjeje, nëse nuk mbrin një ofertë e kënaqshme për transferim të përhershëm. Kumbulla ka treguar më parë se mund të përshtatet me sukses në futbollin spanjoll. Gjatë huazimit të Espanyoli 2 sezone më parë, ai ishte një nga mbrojtësit më të spikatur të skuadrës, para se dëmtimet t'i ndërprisnin vazhdimsinë te Mallorca. Me merkaton verore ende të hapur, ditët në vijim pritet të jenë vendimtare për të ardhmen e mbrojtësit shqiptar, ndërsa rikthimi në La Liga duket aktualisht skenari më i mundshëm.